U kthejmë shtu edhe për të vazhduar me të ftuarat e tjera, nxënës të qendrës kulturore artistike Mollkuqet nga Gjilani, kanë triumfuar në festivalin Viva Italia 2022. Ky udhtim kishte sesionim shkëmbimin e kulturave internacionale, promovimin e artistëve të rinj dhe forcimin e marrëdhënieve mes të rinjëve. Ky festival përveç çmimeve solli edhe reflektim të gjerë mbi rolin e të rinjve në marrëdhëniet kulturore ndërshtetërore. Dhe ne i kemi këtu ato, duke filluar me mësuesen Arta Aziri Nuhiu, bashkë me nxënësit e saj Ilda Nuhiu dhe Ylza Hasani, kështu që ti ftojmë njërë në studio. Mirë se vini. Vajza, Arta, Ilda, Ylza, mirëserdhët, kënaqësi të keni këtu. Mirëserdhët, mirëmëngjes. Mirëse u gjatëm edhe për ne bashkënaqësi që jemi bashkë sot. Dhe më në fund një intervistë bashkë që më në fund. E para menduar çysh mote. Shumë kohë planifikuar, por gjithmonë vini me sukses apo jo. Kjo është e rëndësishme. Viva Italia 2022, një event shumë i rëndësishëm ku morët pjesë dhe triumfuat, po ashtu si ishte si eksperiencë, si shkoi gjithçka? Po ishte udhtimi jon më i fundit, themi, si qendër kulturore artistike, të cilët përfaqësojmë njëherit edhe shtetin e Kosovës, po njëherit edhe garojmë në festivale internacionale, festivale këto ku këndohet live. Ishte një eksperiencë shumë e mirë, ne shkuam për herën e dytë, se dhe me thonë ishëm edhe para dy vite në kohën kur ishëm gati se gjithë të kapluar me situatën e COVID-19, nga aty ndërprajtën shumë udhtime, dhe për një vit e gjysë rashtë, nuk është se kemi pas mundësi të dalëm jashtë kufinit Kosovës edhe të garum në festivali internacionale. Ishte një rikëtim shumë i mirë, kësaj here triumfuam edhe me më shumë rezultate dhe me më shumë suksese, duke fituar në gati se të gjitha kategoritë. Nxënësit tona përfaqësuan dinjësishëm shtetin e Kosovës, rrëmbyen çmimet më profesionale, që i themi Grand Prix është vendi më... Më i madh, më i lartë, apo jo. Si ndjeshti si drejtuese Mollkuqes, po edhe si mësuese, si një mentor që unë e di të paktën që i urrim para e mbrapa gjatë gjithë kohës? Shumë krenare edhe gjithmonë një vullnet shtys për me punu edhe ma shumë me këta fëmi, se me të vërtet janë brëmë që premtojnë nesër për shtetin tonë Kosovës, që premtojnë edhe për karjerën e tyre muzikore që e ka një rukëtem, veç në nisje dhe shpresoj shumë që Kosova një ditë edhe të mburët me këto talente, sepse këto prej fëmiri kanë marë një basë që ndosht edukimit muzikor, dhe tjetra që përfaqësojnë Kosovën, qysh të vegjla, dhe me thonë me suksese dhe me rezultatet e çmimeve kryesore Grand Prix. Pa tjetër. Si ishte për vajzat eksperienca? Cila do na flasë para? Eksperienca ishte shumë mirë. Eksperienca ime në Romë nuk është vetëm hera e parë, është hera e dytë që jemi në Romë. Kemi qenë, si që e ceki edhe mami, kemi qenë edhe në vitin 2019. Ishte shumë mirë, jo vetëm që ishte vend turistik, por kishte edhe njerës shumë të shëqëruesëm. Qarë vendi fitove ti Grand Prix në Moskva, apo jo për kategorin të ndër? Po, vendin më të rëndësishëm për kategorin të ndër. Kishe emocione? Dhe thënë të drejten, ishte pak emocionuese, po ja dolla. Unë di që Ilda e ka një fuqi edhe një vetbesim kur del në skenë, edhe këngat edhe më të fuqishme, i qonë në këshu, si ka problemin forta, po ja. Dhe se ishte e njëta edhe atje në Itali. Po. Po, Ilda është ka marë pjesë me këngën në gjuhën amë El Hajda Adani e Ngrirë, këngë kjo e kënduar edhe në Eurovision disa vite më parë, dhe ardhiti vetë se edin diapazonin vokal t'Ildës pëlqeu. E pa qa. Ndërko po është dhe Ylza ka qenë një tjetër Ylë që ka shëndrit ati, afe Ylza, si unë djeve ti? Em t'je pak emocionuar normal, po se aty ka pas shumë konkurencë me shtetet ndryshme
në atë festival. Më së paku ndoshta 20 apo 30, po rezultuan shumë mirë. Shumë mirë. Edhe ti ke marrë besoj Grand Prix për kategorinë tënde po ashtu. Po jo. Ky çmim besoj të bën që të kesh frymëzim edhe për më tepër apo jo. Jam paraqit me dy këngë, You Lost Me edhe Bound to You, të dyat janë të Christina Aguilera's. Okej, okay, po ashtu një tjetër këngëtare me vokal të fuqishëm, që vajza duket se e kanë një shembull shumë mirë për ta ndjekur. Arta, si janë sjellë këtë dyja, edhe grupi tjetër pastaj. Po realisht unë nuk shkova në Rom vetëm me Ildën edhe me Ylzën, po me mu kanë qenë edhe Ali Advorani, Dineta Abazi, Auron Deva, Dea Berisha, Erina një ashtë, dhe me thonë një grup i nëzënzve shumë të talentume edhe i grup moshat ndryshme. Gjithë se cili kanë rezultu shumë sukseshëm edhe me thonë të drejtën momentin e parë që nga kam po që jemi prezent si delegacion edhe nga kam po satë frigën se realisht e din kur jemi prezent që i synojmë gjithmonë me punën edhe me përkushtimin që ne e bujmë si organizatë. Realisht ashtë jemi të njërë në për tregun e festivaleve internacionale edhe në atë kuptim po e thamë që edhe nështë në kanë edhe frigën kur në shojnë prezent. Jo njojnë si konkurent fort. Si rival të më nështë edhe unë jam jashtëzakonisht shumë e lumtur për krejt këtë rezultat edhe me të vërtet është një motiv shtes edhe Auroni ka rëmby edhe shumë ftesa përveç trofeve Grand Prix. Këta fëmi për e kanë mundësin edhe me marë ftesam në për festivalet tjera ndërkomtare. Krejt ata drejtor të cilët kanë qenë prezent, ju kanë bu në zonë safton ftesa për me marë pjesë në festivalet e tyre. Kemi marë ftesë tash në shtator presë me kanë pjesë e festivalet në Poland, po ashtu kemi marë ftesë edhe në Dubai. Kemi marrë edhe disa ftesa edhe për në Francë, shtete këto që normalisht që ne si Kosovë është shumë mirë të shkojmë edhe të ta promovojmë edhe kulturën e shtetit tonë të Kosovës, po një herët edhe të rikthehemi si zakonisht edhe me rezultatet mira. Atje edhe rezultatet mira. Edhe një rezultat ka që mirë, po bie që ju ka hapur dyert për festivalet të tjera, ku do merë një pjesë dhe ku ta pashtu dhe ta të shmëni vetën si grupë. Po e vërtet, formatat e këtyre festivaleve janë gjithmonë shumë të mirë pritura se me të vërtet hapin dyrë për talent, dhe me thonë si që janë Ilda, Ylza, talentëri që ka nevoj të vazhdojnë rukëtimin e tyre muzikur dhe të promovohen sa më shumë. Edhe tjetra që nështë ta për pak harova me cekër se në kratimin kësha dhe studentin tim, njëri tashtë e kam dhe asistent në organizatën time, Gzim Hajdarin, një këngëtar shumë i mirë njohër tashtë për moshën që ka. Kemi patur edhe në studio, Gzimin ka qenë shumë i mirë. Po, ka qenë njëri edhe në rolin e antarit e juris, i cili ka gjyku dhe me thonë moshat të cilat kanë qenë adoleshant, dhe për mu edhe një krenari shtesë, sepse kur arin një nëzanë si joti më bom ofër një mesimdhonë si kolegë ose antarë juri e bashkë me mu, për mu është një krenari jashtëzakonisht shtesë. Pa tjetër, po është edhe një mundësi shumë e mirë që ju vjen këtyre të rinjve, që janë fillimin gjitë në skenat, marrin eksperiencë, u thënë botën, për po ashtu pastaj marrin edhe pozitat larta. Ju dyja jeni të lumë të ra me këtë? Po, shumë. Cila është skena që synoni tash? Ose një ndër që dëni me performu dikon? Normal, kam qef tani që kemi marrë ftesë, dua të shkoj në Dubai. Kur të donë ta? Gjithë kam dëshiruar ta shofë se si është. Oke, unë po bëjmë pjesë e grupit valzimit. Do bija ty të kërcej sona. Ti gjithë se si ardi, ke qenë pjesë e qandrës tonë. Realisht, për mu ka qenë një respekt edhe një privilegj shtesë që të kam pasë në rolin e moderatorit, sepse përveç asaj ke edhe simpatin e gjithë atyre talentve dhe shpesher edhe më pysin a do tjetë Ardi prapë si vjetë me ne sepse Ardi ka ato shkatësit që din prapa skenës mi liru në atë stresin kur ata janë para se dollën në skenë e ka një farë onkë dhe usko që Ardi, usko që e kjo është një shkatësit e jotja që i bën ata muni shumë lirë kur dollën në performansën e tyre.
Faleminderit Arda, unë e them gjithmonë, e vlerësoj shumë gjithë atmosferën që është tek Rising Stars, për atë jam edhe shumë kështu entuziast në njërë s'la as vend as përpytit tjena dhe më falë pramirë se është gjithmonë ajo atmosfera e mirë që më ka ardhur prej jush edhe që ju e për cilëni, gjithmonë. Ta pysim edhe ju dhe në cilën s'kene në dëshiron? Po, do me thonë në shtetet që kemi marrë ftesa edhe në festivalet si që kemi në Polonë, Dubai, Dhe Dubai e kemi syrin gjitha, për ja. Ajo që ka është të rëndësishme se vajzat po i njohin edhe qytetet më shumë, edhe kulturat e rrët qyteteve. Na një farforme e kemi edhe një pjesë të ekskurzionit që e shfrytëzojmë. Edhe kjo po është diçka shumë e mirë, adin, për të rriton që po e kanë mundësien. Edhe knaqen, po. Edhe knaqen, edhe fatmirësisht si organizat e kemi pasë shumë të letë edhe me i marë, mu pajisë edhe me vizat, sepse referenca e mirë e organizatës e ka dëshmu edhe nuk e kemi asë njerë problemin e marjes vizav, gjatë që puna mundëson të jemi prezant. Stofën një gjë e mirë në këtë aspekt, se vazhdimisht kemi ankesa për vështirësit e vizave, kështu që këtu nuk ka pengesa. Jo, jo, realisht i falemderoj se kemi pas një proces shumë të mirë dhe ka ecë shumë barë. Besoj që kështu mirë shkojnë edhe gjitha planet në vazhdim të këtij viti, po ashtu edhe koncertet që pritet të vinë. Faleminderit shumë që ishit këtu me ne, ishte shumë gënaqësi t'ju kishim. Gënaqësia jonë. Dhe vajzave suksese shumë, Arta po ashtu edhe ty, faleminderit, shumë qef që ishit këtu. Faleminderit edhe ju. Faleminderit.